100%, çfarë ndodh? Praktikisht kjo rrugë është 100% me pagesë, sepse janë vendet e dedikuara për taksit dhe vendet për invalidët, që normalisht mase s'jeni çmendur akoma që të merrni lekë edhe invalidët, se taksit në të njëjtën kohë paguajnë tarifimin sepse janë të licencuar. Dhe duke qenë të licencuar, ata e paguajnë edhe vend parkimin e tyre. Pra, rrugët, kur themi këtu në këto rrugë që ka 37 vend parkime dhe nga këto do jenë 36 me pagesë dhe një taksi, praktikisht kjo rrugë është 100% me pagesë. Dhe nuk është vetëm një, janë të gjitha. Po t'i lexojmë, ja po marr një shumë. Rruga Demokracia thot, numri i vend parkimeve 163. Parkime me pagesë 152. 8 taksi, 3 parkime për njerëz me aftësi të kufizuar. Praktikisht 163 vendet e numërtuara janë me pagesë dhe këtu nuk mund të thuhet 81.2%, se duket kur dëgjojnë qytetarët, po mirë mos që nga 100%, që nga 81%, pra s'ka një 20% apo 19% që qënda për njerëzit që mund të parkohen ata zotëri. Kjo është për të gjitha rrugët. Por të kishim edhe rrugë, hajde, këtu s'ka mas rrugë. Ne këtu erdhëm që pari të gjithë bashkë besoj e patu përpara Pallatit Kulturës ku po zhvillohet kjo mbledhje, se çfarë po bëhet këtu për jashtë. Nuk ka më as parkim, as rrugë. Ka vetëm një firmë, që edhe ajo është firma e kryetarit bashkisë të Pelenës, ati Gramos Sakos me të vllai 2T, që ka marrë gjithë qytetin e Vlorës dhe ka shqyer e ka bërë çap për një pseudo investim që ka 3 vite që nuk mbaron, me teorinë se do përmirësohet furnizimi me ujë të pishëm. Edhe qytetarët e Vlorës rinë nga 5 ditë pa ujë. E pastaj presim që të vijë një këtu me atë autobotin me shoqëri me ushtri që të sjellë atë pjesën që mungon. Në një qytet me 100 e kusur mijë banor, që pretendohet të jetë perla e turizmit. Rinë qytetarët nga një javë pa ujë. Ky është qyteti i Vlorës. E sot çfarë ndodh? Do i bëni me pagesë rrugët ku parkohen. Përpos kësaj nuk jep asnjë zgjidhje për rezidentë. Çfarë thoni? Do ta zgjidhim thoni në hapësirat e brendshme të pallateve. Keni parë ndonjëherë se çfarë bëhet në hapësirat e brendshme të pallateve, në lagjet e qytetit, këtu te kombinati, te Kona, dhe ku dëgjoni të gjitha atje, tek Albano e Romina, keni parë ndonjëherë qytetin ju? E keni parë ndonjëherë lagje se çfarë bëhet? Njerëzit janë gati të vriten. Në çdo vend ke shkopin, ke hekura, ke rrota, ke goma që zënë vend parkime se nuk kanë ku parkohen ata që jetojnë aty. Tani çfarë thoni ju? Dhe ata që parkoheshin në këto rrugët që ju do t'i bëni me tarifim, ju thoni shkoni pak në brendësitë e lagjeve, sepse këtu do jetë me parkim me pagesë. Dhe kur shkojnë këta, imagjinojnë çfarë konflikti social do ndodhi atje, që njerëzit që parkoheshin deri dije, gjenin një vend parkimi në këto 20 rrugë e 3 sheshe, tani do futen në brendësitë lagjeve. Në brendësitë lagjeve nuk po gjejnë karar ata që kanë shtëpi, do u çoni edhe këta të tjerë. Konflikt social i garantuar. Në të njëjtën kohë çfarë ndodh? Mbushen arkat e bashkisë që të vjedhin këta zotrin me ato tendera dhe pseudo tendera dhe ato mjetet e kompjutera nga 6 milion, kompjutera nga 20 milion, edhe makineri që nuk mbarojnë, dhe kontenierë që nuk mbarojnë, që blihen, nuk e di se ku shkojnë, makina të prishura që do blerë ca makina të tjera, skrepa të prishur që do blerë ca skrepa të tjera, pikërisht